NATO was busted. Gjatë një tubimi të shtunën në Karolinën e Jugut, kandidati kryesor republikan për president, Donald Trump, doli nga tema e fjalimit të tij të parapërgatitur për të theksuar pikpamjet e tij ndaj vendeve evropiane, që siç tha ai, po përfitojnë nga Shtetet Bashkuara dhe nuk po paguajnë detyrimet që u takojnë për sigurinë. One of the presidents of a big country stood up said, gjatë një takimi u thash se duhet të paguani detyrimet për NATO-n. Presidenti një vendi të madh më pyeti se nëse nuk paguajmë detyrimet dhe sulmohemi nga Rusia, a do të na mbrosh? I thash nuk keni paguar detyrimet? A i tha jo. I thash se nuk do t'ju mbroj. Në fakt, unë do t'i inkurajoj ata të bëjnë çfarë të duan. Duhet të përmbushni detyrimet. You gotta pay your bills. Simpatia e dukshme e Zotit Trump për presidentin rus Vladimir Putin dhe mosbesimin ndaj aleatëve të NATO-s nuk është diçka e re. Por komenti që Moska mund të sulmojë anëtarët e aleancës që nuk i kanë paguar detyrimet shkaktoi reagime të ashpra në Evropë. Sekretari përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, tha përmes një deklarate të dielën se çdo sugjerim se aleatët e NATO-s nuk do të mbrojnë njëri tjetrën dëmton të gjithë sigurinë tonë, përfshirë ato të Shteteve Bashkuara, dhe shton rreziku ndaj ushtarëve evropian dhe amerikan. Por pretendimet e Zotit Trump për vendet e aleancës perëndimore nuk janë krejt të sakta. Në vitin 2014, vendet anëtare u zotuan të shpenzojnë për mbrojtjen 2% të prodhimit të brendshëm bruto drejt në vitin 2024. Sipas vlerësimeve të NATO-s, në fillim të vitit 2023, 10 nga 30 vendet anëtare ishin pranë plotësimit të objektivit. Një ekspert i thazërit Amerikës, Zoti Trump, i ka kërkuar dhomës e përfaqësuesve të udhëhequr nga Republikanët që të mos ofrojnë ndihmë ushtarake amerikane për Ukrainën, e cila po lufton kundër agresionit të Rusisë. American policy is to some degree already shifting. Tashmë politika amerikane po ndryshon në një farmase si rezultat i kandidatit Trump, i cili drejton Partinë Republikane, por komentet e tij janë si të thuash qershia mbi tort. Në varësi të zgjedhjeve, sugjerojnë ata, Evropa do të mbetet e vetme përballë Rusisë dhe Evropa mund të jetë dukshëm më vetme në luftën në Ukrainë. With the war in Ukraine. Ekspertja Alancë Newman me grupin Eurasia tha për zërin Amerikës se Kongresi ka hartuar politika për mbrojtjen e NATO-s, e cila ka garantuar sigurinë Evropës që nga fundi i luftës së dytë botërore. And in fact in 2023 as në vitin 2023, si pjesë e aktit të autorizimit të mbrojtjes kombëtare, Kongresi miratoi një kërkesë që presidenti i Shteteve të Bashkuara nuk mund të tërhiqet në mënyrë të njashme nga NATO-ja pa miratimin e Kongresit. Congressional approval. Ekspertë të tjerë thonë se një president i arshëm do të kishte mënyra të tjera për të adopsuar NATO-n pa një tërheqje zyrtare. Mund të ishte tërheqja trupave amerikane nga Gjermania ose ngritja e dyshimeve për të përmbushur angazhimin për mbrojtjen reciproke të vendeve të NATO-s. Në bazë të nënet 5, Alianca e NATO-s angazhohet të ndihmojë çdo vend anëtar që sulmohet. Shtetet Bashkuara aktivizuan për herë të parë atë që njësin nënet 5 në vitin 2001 pas sulmeve të 11 shtatorit ndaj Shteteve Bashkuara.